Zonjë kryetare, nëse ka një person që duhet zbatoj regulorin parje një ju, dhe në fakt është disa ta herë, është pa fund, që juve nuk guxoni të ushtroni atë që ju jep kompetencë regulorja dhe të dëshkoni kryeministrin. Kryeministri minimumi është njësoj si gjithë deputetët e tjerë për para kësaj regulores. Dhe për atë që tha dhe atë terminologji fyse që përdori, ka regula për me cilat keni dëshku deputetët e tjerë të opozitës. Po flas unë tani, po flas, jam duke fol unë. Kur të marroj unë? Tani, ti drejtohesh me terminologji fyse një deputeti minimumi ka nene kjo regulorja për të ndëshkuar. Tani, një gjë tjetër. Një gjë tjetër. Tani, ka një gjë tjetër. Ka një diçka tjetër. A ka mundësi, zonja kryetare, dhe dosi rend, a mund t'i kërkoni kryeministrit të hesht se po flasin deputetet? Ta vazhdoj unë tani këtë pjesë. Zonja kryetare, me Shqipen e ketë zoshme të krahasoj, e ketë zoshme të krahasoj me mua me Shqipen, se kur të krahasojmë bashkë në retorikën, të kam thënë dhe njerë, jesi tango e gjimnazit, 2-1, kaq, i mërziqëm, ka mundësi të vazhdoj të flasun, tani, zoti kryeminister, po i drejtohem të gjithë deputetëve, jo vetëm juaj. Është shumë e vështirë për shqiptarët që mos kuptojnë se ç'ndodh me këtë historinë skandaloze të inceneratorëve. Dhe tani po të them një gjë. Po të them një diçka. Sigur minimumi. O zoja kryetare, ka mundësi ta rivendosësh kohën? Ka mundësi të rivendosësh kohën? Atëre. Jo, dëgjoj. Për sa më takon mua, drejtove dhe tani po të kthej përgjigje. Tani po të them një gjë. Se është shumë e vështirë për këdo shqiptar me një arsyetim racional bazë që mos kuptoj se ç'po ndodh me këtë skandalin e madh të inceneratorëve. Është një gjë që ndodh tipikisht që në Itali këtë e bën mafia, po e lëfton qeveria. Këtu nuk ka nevojë se këtë e bën qeveria, po është shumë e trash nga ana tjetër. Tani, që ne na duhet të provojmë ne, t'i çojmë ne kryeministrit, atij gjyqtarit, që ke fjalimi i tij i parë thot, nuk keni nevojë për gjyqtar dhe prokuror, se jam unë, e ka ke fjalimi i parë. Tani, ne këtë provë nuk ja çojmë dhe neve ndoshta nuk kemi për detyrë të bëjmë atë që ka Spaku. Spaku nuk ka këllqe sot e kësaj dite. Por një gjë vetëm të ndjeki, ndish paran se në fund fare vetëm një vend të çojë. Ky skandal i madh është histori mafioze. Konceptin e ndjekjes paras, Falcone dhe Borsellino e shpikën për mafiozët, ne mafiozët kemi qeveri.